Po do rri aty. Na dëgjomi nuk ma zë. Që para se të prish. Marrëdhënie. E bëjmë zëvendësimin direkt. I them unë. Nesër. 30 sekonda një të shtrirë, plak. Me numër, 30 Pastaj prish sekonda, pas asnjë sekondë më tepër. Dhe u shtrirë, Qofse e zënë. u shtrirë gjysmë. Si. Se pash dhe Me veti i them fare. unë, du të vi unë aty. Kesi e Grisi. Du të vi unë atje. Jo me zënë Dhe ti. Grisi dhe Kesi, dhe? Krevatin e ze kushdo. Si që ta zuni këtu. Shtrihesh ne, ne flem që tetë. Jo, më thjesht kë Em? prek po desh, si mali, prek, Prek e. më prek. Edhe do hacarosh që të të preki. Kushdo që të vjen. Unë do përzihem. Do me thënë, unë do të përdor ty që ata të Po mbaj brokë më shumë vjet. E kupton? A ma mirë ajo? Po po. Më pëlqen, e ke vërtetë rojet e mbretëreshës? Si ri, një aty një këtu. Rojet e mbretëreshës. Ai rolin e ka, sa ashtu ka qenë. Ky është në autobus. Perfekt. Është Po Selin, a të pëlqen si i kemi rojet? A? Rojet mbretërore. Gati këtu mbaj. Angelo, unë besoj që kemi aliru. Pëlqen rojet mbretërore, Erik? Gati. Rojet mbretërore, të pëlqen? Gati këtu. Gati këtu, rojë të skuthave. Thank you, çuna. Po vaj, pse s'po flet më apo? Kush? Jo ti, po pëshpërit, pse s'po flet, çe ke? Unë? Të të themi Selin ti këtu. Jo, unë i kërkoj ju. Të vi Selin. Për duk. Po shkëm në atë. Po, rojet i kemi me vete. Fiks. Hajde.